me thonë qytetin, ti ke me më tregu se në cilin shtet është, edhe cili i qëllon ma shumë, kam i fitu 40 euro edhe 30 giga internet. A jeni gati? Antalya, në cilin shtet është? Turkey. Bravo. Nairobi. Egjipt. Bergene. Iran. Bravo, Norvegji. Taline. Iran. Jo. Estoni. Bravo. Cordoba. Cilin vend? Moldova. Jo, Estonia shkoj. Spanjë. Spanjë, bravo, po. Sibiu, në cilin vend? Romani. Bravo. Shiraz, në cilin vend? Hajde. Estoni. Egjipt. Jo. Bratislava. Slovaki. Bravo. Jaipure. India. Bravo. Matera, në cilin shtet? Estonia. Jo. Hajde. Iran. Egjipt. Itali. Bravo, okej. Guangzhou, në cilin shtet? China. China, bravo, e ka qëllu, shoqa ka fitu ma shumë. Jo, koket goxha eksperta kështu në gjeografi, po që me funksionu ma mirë në qëto vane nëse shkojne, i keni 30 giga internet prej Supersimet, edhe 40 euro që mundin mi ndoha që doni ti ke qëllu ma shumë. Kështu që i gëzofsh, faleminderit shumë. Faleminderit. A keni qenë në ndonjërin prej këtyre qyteteve? Komentojeni se cili ju pëlqen më shumë.